Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Sot do të flasim për një skrap për fytyrën në kushte shtëpie si mund ta përgatisim. Mos harroni të bëni like në këtë video dhe subscribe në kanalin tim. Gjithçka që ju duhet është një tas i vogël ku do të përgatisim skrapin dhe një lugë e vogël për të marrë masën. Un kam këto të treja, e madhja është 2 lugë çaj, e vogla është 2 lugë dhe mesmi është 1 lugë çaj. Si fillim ju duhen 2 lugë çaj me shkëlqyer i kap. Na duhet 1 lugë vaj kastori, të cilin mund ta bleni në dyqanet që shesin vajra të ndryshme esenciale ose në kozmetika. Sot e hedhim një lugë vaj ulliri. Që kam një vaj të rëndafili esencial nga i cili do të hep vetëm 3 pika dhe këtë mund të bleni në të dyqane që shesin vajra. Këtu kemi vajnë e kokosit ose gjalpin e kokosit, pasi është dimër edhe është ngrirë. Dhe të hedhim gjysëm luge. Gjalpin e kokosit mund ta bleni gjithashtu në dyqanet që shesin vajra esenciale. Më pas do të hedhim një lugë njallë. Të hedhim edhe një lugë lëng limoni të freskët. Pasi e përzjej masën dhe kemi një masë homogjene, si që shifni, dhe të hedhim në një kontenier të vogël, mund ta mbajmë për një javë ose edhe më shumë që mund ta përdorim. Unë bëra pak për thjesht për një kontenier të vogël, pasi nuk është shumë e vështirë për ta bërë një herë në javë ose një herë në 15 ditë, edhe ta keni. Nëse s'keni kontenier të vogël, mund të keni një kuti kremi që keni harxhuar apo diçka tjetër. Edhe mund të ta mbani për të mbajtur skrabat që mund të bëni në kushtet e shtëpisë ose maskat e ndryshme. Pjesën që ngeli do ta përdor sot për fytyrën time dhe do t'ua tregoj tani. Pra tani do ta aplikojmë
të skrabin në fytyrë. Ju të kapni mirë flokët që mos të kemi flokë që të dezgisi në fytyrë dhe do të filloni të kërkoni fytyrën në mënyrë rrethore me skrabin. Do të aplikoni në të gjithë fytyrën edhe në buzët, gjithashtu pasi shumë e mirë për të hequr edhe lëkurën e vdekur nga buzët tuaja, sidomos tani që është dimër edhe ato janë shumë të thata. Është një skrab shumë e mirë edhe me plot vitamina, pasi ka shumë vajra esencial edhe lëngun e limonit që është një vitamin C shumë e mirë për lëkurën, për zgardjen e shenjave që ngelen nga puçrat. Ose njëra që mund që dërgjëri. Mund të bëni këtë masaj diku 5 minuta dhe më pas shplani fytyrën me ujë të voqë. Basi fytyra është e pastër edhe të më mbaruar në krabi, unë vendos këtë dy maska, njëra është për sytë edhe njëra është për fytyrën. Ose mund të vendosni thjesht një krem hidratant, nuk është e thënë që duhet të vendosni këto, por unë sot vendosa të vendosë këto dy maska. Në fillim do të vë dy maskat e vogla të syve, që janë nga Garnieri, dhe këto mund t'i bleni në kozmetika të ndryshme. Janë unë të tra liftin, sepse është mosha që duhet të filloj të kujdesen për rrugat e mija, dhe ato mos të shfaqen. Është mirë gjithmonë që t'i karangalojmë rrugat para se ato të jetë shumë e vështirë për t'i hequr. Pasi kam vendosur maskat e syve, do t'ju pritet masazh disa minuta me këta. Shumë nga shifni. Në që të nuk e një këtë masajator të vogër, mund të bëni thjesht në gjishtat tuaj. Tani do të vendosur maskat në fytyrës. Shumë të mira, japin një hidratim shumë të thellë lëkurës tuaj, sepse jo të gjithë kemi mundësi dhe kushte për të vajtur në një qendër estetike për të bërë masazhe apo trajtime të lëkurës, por e mira është që në shtëpi ta bëjmë gjithmonë dhe mos të harrojmë kur të kujdesemi për të lëkurën tonë. Si e vendos maskën, dhe të filloj përsëri me këtë masazhatorin e vogël dhe të t'i bëj masazh fytyrës për disa minuta. E këtë do t'a mbaj për 15 minuta në fytyrë, duke i bërë dhe masazh. Për jashtë apo bie shi, që shikoni, është një kohë shumë e keqe, shi dhe diell bashkë. Edhe unë që po kujdesim për lëkurën time, është koha me e mirë kur jam në shtëpi. Dhe s'ke gjë bën, merresh me fytyrën.
janë kaluar 15 minuta, do të heq maskën. Dhe ja ku njëra nga maskat e cilët e njështë të maskat tjetër. Pasi hetim, do të marrë thjesht një pambuk të vogël dhe do të apshi fytyrën dhe të tharë lëngun e të tepër që kanë gjerë nga maska. Mbas kësaj maske, unë nuk e laj asnjëherë fytyrën, e bëj një përgjithësi në mbrojtje ose afër darkës, edhe nuk e laj dhe mbaj ashtu për gjithë natën, sepse është si serum, dhe nuk rekomandoj të laj.